u të reguan kritik për regulore e bankës qëndrore që me stjera shë përja shtonë përdorimin e dinarit brenda teritorit e Republikës së Kosovës. Pra të hënën kërëj ministri Albin Kurti pëthoj në një takim ambasadorët e shteteve të kuintit, si dhe të disa shteteve të tjera që kam përpajsi në Kosovë. Regulorja nuk ka cak ndalimin e dinarit apo të ndë një valute tjetër, por së njëm ka regulimin bankar dhe financiar në Kosovë. Rjedhimisht rritin integritetit financiar të vendit dhe kufizimin e financimit të aktiviteteve ilegale, pasrimin e paros, qarkullimin e parove të falsifikuara dhe formalizimin e ekonomis. Këto fjal kurti u ata ambasadorove të pranishëm të cilët i informoj si situata në teren nuk është ashtu sispo portretizohet nga Serbia, as një biznes lokal në pronësi të qytetarve serb në Kosovë, ose në komunat me shumit serbe nuk është dënuar, apo gjobitur prej hyrjes në fuqitë regulores, dhe se kjo nuk është qëlimi i institucioneve. Nga ekzekutibi, është shprejur ka të se në atë që parasitet si periud tranzicioni, fokusit të jetë e kë informimi i bisneseve që operojnë me dinar, por edhe kanë ritheksuar se bë që këm pete të hapër për të punuar me bankën populore të Serbis që të gjender mekanizma lizor për këtë qështje por takimi nuk është se ndryshoj i diska në sëndrimin e kritikut më të zëshëm dhe të regulores, ambasadorit Amerikan Jeffrey Hovenir, që edhe njëherë para lajmëron re për rezikun ka të vepruarit të ndryshen ka kërkesat aktuale. Ne besojmë që qeveria du tjetë partneri ynë në këtë qështje. Nësa e vendosë ndryshe, atëherë kjo do të ketë ndikim në kualitetin e partneritetit tonë. Hovenir teksoj se e përkra bankën qëndrore në luftën e saj, këndër pastrimit të parave dhe krimeve të tjera ekonomike, me zitha të, a i kërkoj që zbatimi regulores të shtyhet, dhere sa të përmbushen kushtet. Unë po e le qeverinë në Kosovës që të rikonsideroj se si do të a implementoj këtë regulore. Unë mund të them që kërkes e shëboasë është që kjo të shtyjet ka shumë pun për të bërë deri në implementimin e saj. Qeveria ka folur për një periullë tranzicioni dhe ne shpresojmë që këtë tranzicion t'i ketë marë parasysh shqetsimet për këtë shështje. Në nërejtë të bëqëkës e kanë kundërshtuar ashpër edhe në bashkimin evropian Për qëtë javës e shkuar, kemi parë së paku dy shembuj të veprimeve që kanë zito shqecimin e bashkimit e Europian. Njeri ishte regulorja e Bankës Qëndrore të Kosovës dhe tjetra operacionet policore nda i disa etniteteve të udhequra nga Serbia. Këta hapa janë shqecuës për shkak se nuk kontribuji në ashtensionimin Këta hapa janë shqecuës për shkak se nuk kontribuji në ashtensionimin e situatës pa varësirë të insistimit të ndërkomtarve, si Shëboas edhe bëjes që kjo qështje, si kur edhe mbyllja komunave paralele të diskutohe në dialogu në Bruxelles, stano nuk ka qenë në gjendje të japë ndo një informat nëse ka në plan të fthu një takim së shpeti, por a ka përmendur se krye diplomati Borel është duke punuar që të ketë një takim të, të nivellit të lartë ndërmjet kërë ministrit kurtit e presidentit Serb në përpjekje që të zhidhet kjo qështje.